ngarkuar personalisht? Jo, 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 s'kam asnjëherë. Nuk besoj. Kemi qenë në dieni të aktivitetit ti në Shqipëri, në Kosovë, në vende tjera të Ballkanit. Dieni të aktivitetit të Diramës për të korruptuar zyrtar ndërkombëtar, për të përdorur kundër opozitës, kundër demokracisë, kundër presidentit, po pse kundër tyre? Kundër shqiptarëve. Që ti vjedhi sa më shumë shqiptarët, ti varfëroj sa më shumë, ti nënshtroj sa më shumë, të mos jap llogari, edhe ti talli, edhe ti detyroj ta duart rrokasin nga frika dhe ky të ndjej kënaqësinë e sadistit. E kupton ti se ky është sadizëm? Po, ndërkohë Zoti Meta, kur keni qenë president, ka një foto në media, ju keni qenë një darkë zyrtare. Po, me një ambasador në djath, po, me një zyrtar të qeverisë Rama në të majtë, po, po tjetër, me Zotin Avnin Neza, po, ishin 20 veta. Po, a i është vlaj, i ishtë dhe vëndë si tim që ka qenë pedagog. Zotin Avnin Neza, të ndjeri, edhe Zotin Dorian Tuçka, po edhe Zotin Rosini, bashkëpunëtori, Zotin Rosini ish agenti i FBI-t, bashkëpunëtor, dhe miri ngushti me Goniga. Po, dakor, e disi kjo çështje, është tani sikur se ju tani të më ftoni mua nga mas bisedës tu, ju të tre, po mas emisionit, e të tonë atë këtu se kemi nja 5-6 njerës që duan të takohen me ty edhe pimi kahë, po e pimë të mu tani. Tani, e di unë se më këmë s'ilë në ju, apo më këmë ullë. Jo, ideja është që qëfarë kërkoni ata, qëfarë, se ishin ata të pranishme aty dhe qëfarë kërkua, qëfarë... Këtu kemi të bëjmë me një dark të sofra po, e 5 njëtë, shumë buku, aty Laura Bush, që ata jo salë aty, ka qenë një kohë shumë e mirë e marrëdhënieve kinezo-amerikane, nuk e di, se më e mend. Edhe ka qenë një kërkesë, ka qenë kryetar parlamenti, ndoshta në atë kohë, ka qenë një kërkesë për të dhënë një darkë, meqense këta janë të interesuar në Shqipëri për marrëdhënie, për investime, punë e tyre, po unë s'kam hyrë në asnjë raport të tillë. Dhe pdesa ka qenë dhe ambasadori, kanë qenë edhe zyrtar të tjerë. Unë kam patur kënaqësinë që të rrija në të darkë për qëllime të mira nga ana ime dhe asgjë tjetër. Siç mund të kemë bërë me dhjetra, me qindra të tjera. Tani pse është Zoti Neza? Zoti Neza, si të thosh atë, mos jetë ky zotria kur unë atë e kam njohur, e njoh, njoh gjithë familjen e tyre, njoh nja 50 miq nga me origjinë nga Tropoja me Mirmi Neza. Nja 50 në fund. Që nga Zenel Neza ka qenë kryetari i parë i PS-s i bashkisë Tropoja i në 92-shin e me radhë. Vllajën e tij e kam pas zëdhënës, njeriu më i afërt për një ministër, zëdhënës kryeministër, u kam qenë unë 2002-2003. Kush është tu problemi? Që lidhe ka kjo? Unë s'u kam kërkuar as kinezve, as amerikanëve atje që të bëjnë diçka kundër dikujt në Shqipëri. Kjo është ideja, jo, pikërisht kjo është ideja, po nga që ato kohë, nga që nga sot, kur kthehemi në atë kohë, ka ndalë fakte që, dhe dëshmi që me Gonigal, Rosini, Neza, Duçka, të cilin prapë ju e keni pas në LSI, kanë bërë takime me biznesmen, mashtrime. Pra, a ishi të djeni? Zotria ku ka qenë me LSI-n nuk ka bërë punë tilla, se po të bënde punë tilla, edhe kjo është një pyetje. Publikisht nga LSI, s'ka bërë, nuk ka bërë gjëra tilla. Se çfarë bën ai si person privat apo si këshilltar, Edi Ramës është punë e tij. 2017 ka qenë, 2017 ka qenë. Tani të lutem është. Në atë kohë. I dashur miku im. Se çfarë bën dikush? Ore, se çka ka bërë një ish zyrtari LSI-s kur ka qenë atje pa dinë Ilir Meta, është përgjegjësia e tij. Nuk mban Ilir Meta përgjegjësi se çfarë bën dikush jashtë. Të njëjtën gjë thotë dhe Edi Rama për varësit e tij, zotë. Jo, jo, që përgjegjësia është personale. Jo, të lutem. Nuk ka e para se është një ditë raport. E dyta, siç e ka personale për inceneratorët, kur të gjitha vendimet e palishme që kanë hapur rrugë inceneratorëve, 17 vendimet janë bërë me imponimin e Edi Ramës. Në mbledhje qeverisë ishte ai kryeminist. Si që kanë bërë këto? Kur ai është paralajmëruar nga drejtori i agjencisë prokurimeve dhe kemë firme me vul që kjo është një procedurë e palishme, kur ish ministri i financave që nuk është më një socialist me integritet nuk ka pranuar të firmosi dhe për këtë arsye më vonë nuk është më ministër, kur zyrtar të tjerë, jo nuk është personale, këtu kemi bëjmë me shkresë, kemi bëjmë me akte, kemi bëjmë me ligje, nuk kemi bëjmë me kush u ishte aty, kush u ul, pin kafe apo pin çaj. A keni pasur dieni ju, Zoti Meta, për atë që është bërë publike tashmë nga dosja me Ganigall, për interesin e gjithë këtyre personave përmendur për fushat e naftës në Shqipëri. Pra nga dosja me Ganigall është bërë tashmë publike, por edhe Zoti Mark Crawford vetëm pak ditë më parë këtu i shkroi dhomës amerikane tregtisë, foli publikisht që nga qeveria shqiptare pra është ndërmarrë një hap për të larguar amerikanët dhe për t'u dhënë fushat e naftës së rusëve. Në gjithë këtë po themi situat, janë përfshirë dhe personat ose disa prej tyre me cilën
ju tashmë njihni, pra zoti Neza, zoti Rosini që keni qenë në tavolinë, ju keni pasur dieni qoftë edhe indirekt për interesin e tyre për fushat e naftës në Shqipëri? Absolutisht, as nuk kam pasur, as nuk kam pas interes të merrem me këtë çështje. Së dyti, kjo është çështje që po jetohet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kjo është çështje që duhet të jetohet edhe këtu në Shqipëri. Ajo që është e qartë është përgjesi kryesor për gjitha këto gjëra që kanë ndodhur është Dirama, sepse ai ka krijuar favore të paligjshme apo klienteliste vetëm për një interes, për të marrë shërbimet e Megonigalit për të përdorur stampën e FBI-s dhe Shtetet Bashkuara kundër opozitës, kundër pluralizmit politik. Dhe ky është një krim i rëndë kushtetues, sepse ai ka keq përdorur me vedije pozitën kushtetuese shumë të lartë të kryeministrit të Republikës, që është kryeministri i gjithë shqiptarëve si kryeministër, për të shkatruar themelin e kësaj republike që është pluralizmi politik. Aty është gjithçka, është fjala e lirë edhe misioni juaj i gazetarëve, aty është vota e lirë, aty është pavarësia e drejtësisë, aty është garancia juridike e çdo qytetari në këtë vend, se prona e tij mbrohet, se e drejta e tij është e mbrojtur nga shteti e kështu me radhë.